E në minutat vazhdim, do të flasim për mënyrat më të mira për ta filluar vitin barë. Pra, si duhet ta orientojmë energjin, sa duhet punojmë me shëndetin ton mendor. Së fundmi është krijuar një komunitet i ndryshimtarëve, të cilin me iniciativë në fakt Mentor Didës, kështu që e kemi mentorin këtu për të na treguar pak më shumë rreth konceptit të këtij projekti, edhe benefitet apo ato të mira të cilat mund të rrjedhin si pasojë këtyre ndryshimtarëve. Mirëmëngjes, mentor, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Shumë kënaqësi me qenë këtu. Me kënaqësi është gjithmonë e jonja, me na dhon këtë energjinë e mirë që e kemi këtë mëngjes, edhe me na tregu pak më shumë për komunitetin e ndryshimtarëve. Po fillimisht gëzuar vitin e pas një vit mbar me shëndet e me krejt mirat. Faleminderit gjithashtu edhe ty edhe krejt shiqësve. Në fejmë diris shumë. Flasim pak për ndryshimtarë, ta e nisim me ndryshimtarë dhe ma ndej zgjerohemi me bisedë. Çka i bjen ndoshta ndryshimtarët? Po, çka i bjen ndryshimtarët? Dhe ka të lindi kjo ideja për ta ndryshimtarët? Si koncept, kështu duket interesant. Po, qysh e ke mendu me ndiku në përmisimin e stilit e jetesës në përgjithsi tek komuniteti? Shumë pyetje e mirë. Ndryshimtar është një proces ndryshimtare. Është një person i cili ose e cila kupton që ndryshimet e rrethonave tona vinë mas pari për ndryshimeve mrena neve. Çka i bjen kjo? Mendimet, mendësinë, emocionet, qetësinë që i kena, qëto gjendjet mrena, qysh i kena edhe vendosin edhe rrethana tona. Që kjo i bjen ndryshimtar me kuptu qetësinë, që mës me dasht, o, veç po du jashtë mi ndryshu senet, me këshyr me ndryshu qasjen, edhe mandej mi ndryshu senet jashtë. Edhe kështu që mi anis për vetës, kur ankohesh për diçka, me këshyrë qysh me përmirësu, mas pari shkon pas syre, edhe thuj qysh muj, une ma me shkasim një qasë që ti problemi që e kom njetë, edhe qysh muj mandej me marë masa për këtë punë. Kështu që ndryshimtar është qaj personi, që e kupton që ndryshimi fillon prej vetës edhe del jashtë. E tash, e kena kriju një komunitet njerëzve, që jënë qështu, që besojnë që ndryshimet e jashtë i dvinë prej mrena, edhe e përkrahim njëni tjetërin për me jari qëllimet tona, mu bo verzione matë mirat vetës, kështu që e kena bo komunitetin se komuniteti ka shumë fuqi, mu i me mësu njëni tjetë, për njëni tjetërit, për praktikave, eksperiencës, për vojës dikujt, që e ndojnë, që i ka funksionu ose s'ka funksionu njëtën e tëne, edhe ashtu mund ngritë zbashku, mi adasht njëni tjetërit miren, me besu njëni tjetërin, edhe kur nësë besojnë vetës. Kështu që qaj është komuniteti i ndryshimtarve, edhe gjithë muje kena ka një sfidë. Nëntore kena pas sfidën e mëngjesit, mu që herët, dishka që ti e ke perfekcionu dheri tash. Që po vi për i prish ati grupe. Po, vala. Pak të për kësë gjimin herët, a? Po, qajo ka qenë nëntori, dhjetori ka qenë për meditim, me këshyrë qysh mi anis vitin, me përfundu vitin me qetësim të mendjes. Janari është për manifestim, është për miqit qëllimet që i kena gjatë vitit, është me këshyrë se qëfar qysh i manifestojmë ideja tona në realitet. Qysh është qaj procesi që atyre edhe me përkra një një tjetërin për me arrit ato. Po, andalimi pak tek muaj nëntor. Po. E keni pas si sfit të ndryshim të arve zgjimin herët në mëngjes. Po. Qysh e keni arrit, po mendoj, bashkaresh këtë zgjimin herët mëngjes? Qysh funksionon grupi? Takoheni virtualisht, takoheni fizikisht? Po. Apo qysh funksionon? Është hibrid. Mas pari e kena një grupë në Viber. Grupi Viber është ku gjdo dit jena të postu sene. Për shembol, sfida mëngjezit ka qenë sfid që njerësht me dizajnu mas pari qka është mëngjezi jëtë ideal. Për shembol, mëngjezi jem ideal është muzgju, gjasht, qashtu gjasht e gjys, mushqu, mulla, një tësht shpejt, me hi, me bo yoga, me meditu, edhe me hangër mëngjes. Që kjo është mëngjesi jemi dalë? Tash kur i tregoj kejtve, hej, që kjo është i jemi edhe po du që të mëngjes 5 prej 7 ditve me pru njëtën tem, atëherë, gjdo dit kur e bëjo në që të mëngjesin tem, duhet me qitë një foto në Viber. Kështu që njështë tjerë mu inspiru, po edhe mi dhonë logari unë atyne. Kështu që qashtu është një pjesë e komunitetit, i dhojmë logari një unë i tjetërit në Viber. E dyta, i kena takimet në Zoom.
Pi këtë Kosovës kena njerës prej Podujevës, kena njerës prej Medvegjës, kena njerës prej Klinës, Prishtinës, Gjakovës, Gjermanisë, Danimarkës. Krejt shqiptarët pi gjithë kohet bashkan gjitën në punëtori që i kena në Zoom. Aty e njoftojmë një tjetrin, bojmë zgjidhjet problemeve bashkë, kështu që Zoom-i është një piesë e kësaj, edhe fundet janë takimet live. Këto, për këta që janë Kosovë, janë ofër, takohemi së bashku, festojmë, lujna mshëftas, pak më bo si fmi në herë dot, edhe në me marë jetën ma jo seriosisht, edhe në që i mandimi hi seriositetit, kështu që qëto tri ati kena dhe që ashtu funksionan komuniteti, po dhe musafir kena, për shambull, dhe den. Po, ko pasko, e? Dikush që është, për shambull, shumë i shkath, e kena pos Arineta Mullën, Arineta në 4 mëngjes të shku të vrapu, edhe me 30-40 kilometra, Po i kemi ta shto grupe që janë pasionan të vrapimi që zhuan shumë herët. Qa ashto, e inspirem, e kështu që hajde qysh për bëndi që të cenë edhe nga të regon, edhe për shembul ajo tha që koha së është problem, tha është problem apo dënë, aspo dënë. Që e problemi ma i madhe, ja? Që kjo është, që kjo është. Edhe po më dojë, ajo sfida ma i madhe është dirisa tja filon, edhe me arrit me mbajt një tempo të paktën për një dhe ditë ose dyat, dirisa të filon edhe të kryohet shprehi. Qështë e pritë ndryshimtarët këtë zgjimin mëngjes, sa i ke influensu që të paktën me ndjek të njëjtën praktik? Po, edhe në kur e ki një shtytje prej komunitetit, një dy aftë e para, është një farë energjia shumë me madhe. Edhe në që, ja, po du, edhe në është një, të vjen një farë shvullneti për mi arritë që atë cenë. Edhe shumë mirë se njështë të shohin, qysh është mi anisë më nxezit qysh ke qefti dhe që farë ndryshimi të abon gjatë ditës ajo. Edhe në që mësë me nejtë telefon, mësë me abo snuz telefonit një dhe të herë, edhe në me anisë ditës qysh ke qef, më kujdes për mendjen, për trupin, e mani kur të shijoj njërës ato, mani diçka ndryshon. Edhe në është si kafën për shambull, do njërës të në smujën pa kafën me anisë ditës. Njëtë botë edhe do rutina ritualet mëngjezit, që që njërës kër e provojnë që ato, është shumë mirë, edhe në edhe mandi krejt dështojna. E thonë edhe krejt në herë në mëngjesi, pos të e. Dështojnë ditë kur nuk jam prezante. Qa është? Po, edhe në dyqysh krejt në herë kena naj ditë që për me sunë që ohëme i në smutë ose diqka, e me nënësi është mjë këthy apet. Qërë ke gjithë bashkë mujnë në torë, me kon verës, rezet e djelit, mirë, lezet, me usë gju herët mëngjes. Po, që ajo që mu që herët që me nëzonë ditën sa ma shumë ka qenë e cienca. Se në pinëntorit edhe në botë edhe materë edhe kështu, që që nëse ti e të fletë gjatë dilit, atëherë jena të hupë, që ka qenë një apë i motimeve që sa ka dil, mu që ti para dilit, edhe me pri dilin edhe me përshëndit dilin. Mirë, po sfida e djetorit, që shuprit nga ndryshimtarët? Kjo ka qenë ma e sukseshme e deri tash, se paten edhe ma shumë njerës, edhe meditimi është diçka që jena nuk e mësojmë, botën e sot që tjena të bombardu me informata, me presione, me arritë, qëllimet e sene, është shumë rëndësi që shilojmë dhëmët dyherë në ditë për shëndet dhëmëve, me bodhë diçka njëtë për mendjen tonë, me pas për shëndet mendorë, me pas një praktikë që kujdesëm për qëta. Mendja është e te ngarkume për me funksionu mirë dhëtë me gëvendë. E që është kryesoria, se bare kejtë organet më ndej pëj shëndetit mendor. Qashtë shëndetit mendor, edhe, për shembol, edhe shumë shpesh kur njërës të bojnë, meditojnë njëherë, nuk vrejnë efekt. Nëse shkon njëherë në fitnesa, kemi po muskët më të ndaj? Jo. Kur të bënë një mujë dit, ma një transformimi ndohë, se ma një shetë që diçka hebre shumë ma pozitiv po jëmë, hebre dhe një farë energjie ndryshe për rëthmeje, problemet rrëth jëmë të i këshyrë ndryshe, edhe krejt senet ja nisin me ndryshu, kur t'ja nis mrena, mi procesu senet me shëndetshëm, po edhe kur ja nis mi këshyrë senet ta manë qësh janë. Do me thonë është sfida që është pranu dritash më e mira. Tash jemi një janar. Tash një janar, soja kena fillu, sfidës e manifestimit, është sfida me mas shumë të njerës që tash janari, se po rritët komuniteti, edhe po dojmë me limitu sa njerëzi pranojmë, se mani po bëhet gjungull, e i kena limitu, jena 45 vetë në grupë, edhe
shumë energji. Edhe një kësha të regu vajberën, vish me pa, dhe se është shumë energji e mirë, po mësojnë për njëni tjetërit. Edhe një sen që po du me cik, kur jena në komunitet, e kuptojnë që si na të vujtë vetëm. Edhe që kjo është shumë me rëndësi. Mu që më ka ndodhë që sa jem të punu me njerës, jena të vujtë shumë. Edhe normali, njerës të vujnë, jeta ka vujtje. E nëherë kur po mendojmë që i najna të vetëm, në vujtje tona është shumë rënë me majtë. Shumë rënë është me majtë vujtën kur mendojnë që i vetëmi ti e personi që skemri me dalë jashtë, me kry studime, ose mu martu, ose me gjithë qatë punën që i pëdënë. Edhe në dhe mendojnë që a përshonë e s'podisha me jetu, diçka o gabim me mu edhe, që shtu mendojnë nëherë e kur e shojnë që edhe tjertë i kanë problemet e tyne, Përbalot ma letë. Adin bashkohen edhe kanë ma shumë dashnin dhe i vetës që jo, wow, adin edhe unë jëmë si këta tu provu maksimumin të mi arritë qëlimit edhe me qenë verzion ma i mirë i vetës, edhe është okej mës me qenë super që tash, është okej me pas pak stres edhe depresion, adin, është okej se ku me kalu, edhe nuk është kush gjukesh, është normali me qajtë para njerëzve, është normali mi shprejhë ndjenja që shjetë undi. Kështu që ajo e ka një farmagji e komuniteti që i shliron pak njerët prej qësoj brengës që vish mu është të mdodhë, jeta sa e ronë, po kërë kuptën, edhe ndohët ajo me tjerë, po edhe kryot një farë energjie që i transmitën ato. Po, qëka janë qëto brengat, të cilat vim për mes grupit të ndryshimtarve, qëka konsiderojnë për shemë të fjestarët e ndryshimtarve që duhet me ndryshu, së pari të vetja atyre, e ma ndi kjo me u manifestu me një mas pak ma të gjerë? Këto i varët, po zakonisht është diçka këtu një energji që dikun e kanë trup që është së tu i lanë, me qenë vetja. Ajo mundet me qenë ajë traumë, për shambull, dhe në në rekomandoj që njështë është okej me gjithë një psikolog me punu me dikon. Dhe në që nëherë njështë të njo, vështë njështë të trendë shkojnë të psikologët, ajo pa lidhje. Nëse ti për vrenë që ki angstë gjithë dhe të shkojnë një gjithë një psikolog të mirë, dhe në këshyre profesionali është e një kësaj pune. E që ka ndodhë nëher angthi, edhin, ose diçka që i sotu i lanë edhin për aty. E zakonisht, unë e që akon po, vjen për i do besimeve të limitume. Për shembol, tash, pijim pak thellit, po... Kemi ko. Po, oke, më karo që një prej antarve, ka thonë që mu më ka shti baba, mu martu me zarë. Edhe unë e kom dashurin, që i e kom dorë gjithë, edhe s'moj me qenë me ta. E që shtilot ma dhej tema në misin e komunitetit? Për shembul për një rast sa këtu. Shprehe, qaj e të ndi, kaj, rëqët të që të jena, e forti, mund është mi abu qësaj. Me qenë qasi për kraje që është okej, sfida është e jetës të ndë, po... Ta shpendon ti me komunitetin edhe, okej, na qëtu jena po të ndigjojmë, që ka mund është me bu për këtë punë, hajde ta diskutojmë, jep këshila, do ideja, do sene, edhe mi a kësy forësën që ati personit, mu kësy në atë fuqine për një njerit që e ka, edhe në që me thonë, edhe në qka, do na me konfrontu babën të jamë. Ose, hej, unë jëmë individ, ndështë ta do na me gjithë një punë, edhe me dalë në shpit temën, pëse unë e me qenë i varën për i kësaj. Edhe në qka do që i kanë, grupi është aty me ndigju, me këshyrë qëfar pytje për i bojnë vetës, se pytje të në shumë rëndësi, edhe në herë thonë, pëse mu po mdodhë kjo, ajo pytje dëptë. Edhe në se pëse të mdodhë, përgjigja është, a pëse ti e kështu, po nëse tu është qka muj me bo për me adresu këtë problem, ajo pytje të aqelë horizontin që me shku për para. E, na i bojmë pytje, na i kryojmë hapsiren që njështë me nda këto sene, me procesu, muni ma mirë, muni ma të fuqishëm për me adresu këtë problem, edhe ma ndej edhe nëse cili e ka jetën edhe jetën unike të tëne, kështu që shkojnë edhe tentojnë, ma një këthejnë mra pa hejtë që kjo mdodhi, ose njështë kanë problem punë, e kanë shefin, o shefën edhe në që jënë të poshtër,
Dhe më përmen njerës të ashtu që i jënë bullizëm, abiden, ti është i ngacmuj non stop, e, pse, pse ti kështu, që ti s'podin kështu, venë se mi përkra punëtor dhe vinë të kajtë, o, oh, që rapetu në s'podin punë, ok, apë e maksimum, më ndirën të të përri, o, oh, abiden që si sen, e, edhe mani mi adhon, hej, ok, puna është aty, ka 100 punë tjera, ti, jeta jote ka vlerë, hej, edhe, që mi akujtu dikur shëtë. Po njësit duke kam besimin që mendojnë që nuk, nuk muj me gjithë punë tjetër, edhe shpesher nuk i din as drejtat e tyre në vendin e punës ku janë, po mirë që ekziston kjo komuniteti ndryshimtarëve, të paktën veç mi ju të regu njerëzve që janë të fortë dhe gjithçka ka zgjidhje. Sa është planifikuar që të zgjatë kjo po mendoj projekti i ndryshimtarëve dhe çka tjetër do të ka, cilat do të jenë ato sfidat e tjera që do të vinë gjatë muajve vazhdim. Super. Kjo është si fitness, do të thonë çdo muaj njerëz abonohen në komunitet, edhe aty e kena një program, e kena Viberin, e kena Zoomin, unë çdo ditë bëj ka një video që e qes aty, është mi ndihmu me teknika se qysh më qas një problemit ose qysh më pru që të cilë mendje, që është me pru një energji në trup. Qka do, edhe në gjithë ditë ka video, edhe tash jena në sfidën e manifestimit, edhe sfida radhës ka mu vendosë prej komunitetit. Kur të mrim gjysën e mujit, një janar, atëherë komunitetit të të edhe në qka, sfida radhës për shembol me qenë sfida e mi a bo dysh telefonit. Edhe në mundët me qenë që ajo se pevrejt që ne erë shumë ma shumë kohë në telefon po shpenzojmë se që po dojmë, edhe hajde së bashku të akshyrim të ndryshojmë mardhanjën tonë me teknologjinë edhe telefonin. Pezon, për shembol. Edhe mandej, e kryojmë kursin, e bojmë strukturën edhe krejt këto, edhe gjdo muj që shto dojmë e bo, kjo është mirë për krejt, edhe one që i organizoj, edhe në është edhe one mësoj shumë prej komunitetit, po edhe ata që janë pjesë kësaj është një farë momentumi që po kryohet, që tash mëngjezin, meditimin, manifestimin, edhe njerës jenë shumë falimderus, edhe në për që jenë pjesë e kësaj, se s'kam pas ku me gjithë vetën me një vend t'il, edhe tash e kanë gjithë një grup njerëzve që jenë pozitiv, e kanë gjithë një grup njerëzve që mujnë minda edhe sfidat e tëne, edhe mos me qenë gjykum, ose të para gjykum për çka do. Kështë që ka me vazhdu kjo, unë e po du vish mu me këshyrë qysh me pas qasje sa ma shumë njerës për këtë punë, edhe me qenë sa ma efektive kjo mënyra komunitetit për me përundëshe. Nëse vazhdo numri i të interesuave, ma ndi po përse që kemi nda me grupa, që me pas... Po, e këshyrim. Sa ma shumë qasje. Po, e këshyrim se... edhe në varë, tash, po mësojna. Tu shku, tu pa të bua, që shumë se, tu shku, tu mësu, po thamë. Po vjen mirë, mentor që po arini me ndryshu sjeljen edhe me sjel një stil ma ndryshe të të jetuarit për mes këti komunitetit të ndryshimtarve. Këta janë në grupë, po me siguri që ma ndihë dikimi është pak ma i gjanë, është tek rretit, tek familja, tek shoqëria, do me thonë për te i grupit të komunitetit, benefitet janë më të mdoja. Me qenë si jemi në fillim të vitit 2023, qysh kishë me qenë, po mendoj, njëra ma e mirë për me pas një vit më të mirë, me pas që të paqen, që të dashnin, mirësin, e virtytet të tjera të njerëzve që e bojnë më të letë jetesën. Kjo super pyetje. Edhe du mja njës me thelbin e krejtë kësaj pune, është se cili person do të mi dhonë pak kohë vetës, me prioritizu pak vetën. S'paku 20 minuta në ditë, veç vetën, as telefonin, as fmit, as nanën, babën, shëshnin, 20 minuta me qenë me vetën, edhe me thonë, me kuptu që qka po dëmë për kësaj jetë. Edhe në që një ditë ka me qenë dita jetë e fundit, edhe në që qëtash unë e 32 vjetë i bona, një vjetë shkoj qëtash, okej, 32 vjetë, po shumë shpejt shkun. Unë po më kujtojtë 2020-a, 3 vjetë u shduken qëto me pandemi, shumë shpejt shkun. Edhe jeta për i me, kër i pysim edhe për në tonë, o, sa shpejt i një rritë të bojnë. Qërë u bojnë e kështu, koha shkën, koha shkën. E kena që të koha shumë të shajtë,
që me kriju diçka të bukur për jetën tonë. Mi shiju edhe momentet, çka po dën me bo për kësa jetës, kështë që mi ndo pa ko vetës, edhe me këqyrë për i me çka është të tjo për gëzim, çka është të tjo për knaci. Dhe njështë në fund të jetës tëne, senet që për shembull i bin pishman mas shumë ti, është e ko marë punën shumë seriosisht, ose s'kom nejt shumë me shëshni e familje, s'ja kom falë motrës që të sen që ma ka bo. Si a kon falë këti personë edhe kur vdesin, vdesin me një brengë. E për mës me vdek me brenga, për me jetu jetën që shke qefti, me qenë shembol për tjerë, atëherë dush me këqyrë qka po dënë t'i pi jetës, qfar fjalimi po dënë jetëa jote me qenë. Me qenë i liber jetëa jote, qfar mesajë është të dash me dhonë. Me reflektu pak. Edhe nëse se din, okej, rrim me qatë pytje pak. Rrim me qatë pytje edhe ma një shë, që edhe në mas pari, apo dënë me qenë nervëz, apo dënë mua në ku, apo dënë me qenë me folë për njerës tjerë, për punët e tjereve. Që ato momente që ka dënë ti, zakonisht njerës që ka binë konkluzion, është që unë po du me shpërnda dashni, po du me nejt me njerës që i du, po du me dalë natyrë, po du me eksperu jetën, po du me bo sene që kur si kom bo. E din qysh, nërë nga po bojnë mi rahat, dhe në kur jenë rahat, dhe në qatë rahati, kur gjithë ndryshe, kur nuk bojnë njetë. Ajo nuk ka zhvillim atë. Për që ato sfidat, jenë me qipë pak për rahatit, dhe në me bojnë diçka që të qetë për shëndet. A thonjë. Me qipë për rahatit, qajo, e vërtet, bashkë. Po, e vërtet. E ti qështë shetë disponimin e njerëzë? Po me doj njerëzve që të rrethojnë, sa kam besim ata me dojnë prej qësaj komfort zonës, prej qësaj zonët së rehatis, pak me eksploru, me sfidu vetë vetën? Që kjo është shumë me rëndësi hapsira e cila kryohet. Se nëse dikush ka me dojnë jashtë rehatis, ata nuk bënë me qenë zonë të panikut. Asë në zonë të rehatis, po me qenë mes qësaj, zonë të zgjatjes. Edhe qka është interesant me këta, se zona zgjatjes është duhet me pas pak siguri njerës që nuk lëndohen. E dikush duhet me facilitu një eksperiencë, një rreth. Për shembol, në gjithë kër janisim trajnimeve, është mas pari, ej, qka foljot këtu, a mundet me nejt këtu? Edhe në pak me kryu një hapsire, kur kryohet hapsira për kështu, edhe njështë njëm pak të gudzim shumë, atëherë një shembol vynë, një person vynë, diqka me ndo pak ma thellë, edhe bum, dalin njështë për rahatis, edhe ma ndi ndodhë, magjia ndodhë. Kështë që edhe në më këthy të pytja jote, qka është me rëndësimi edhe në kohë vetës, nëse mund është me gjithë në i hapsirë, ku të sfidën pak, mund është edhe në komunitet të në mërë nëse dënë, po gjeni hapsirë që nuk është hapsirë a gjithë që e ki, edhe provo di shka ndryshe, shkruj i senet, qka po do në ari, qush po do në mundi. Edhe në anglisht është një sen që e kom dizju që më ka pëlqy, tha, ven se me bo life to do, tha bon life to be. Ven se me bo, qka me bo listën e qëtu në senet e kom i bo, me bo listën e qush po do në me qenë, qush po do në mundi. Edhe mandej i gjenë senet që të ndimojnë mundi që ashtu. Qajo është pak mi dhonë vetës ko, se njerës me ndojnë, a, një anar është mi qitë, po du mi bo një milionerë, po du kështu, po pse po do një milionerë? Edhe, i bo një milionerë dhe apet i shëtë do njerës me kjere ti për të mira ftyrën, edhe në ty gra kjere tu se në kryshna është dhe ditë përshkanë, edhe, nuk është kjere që ta bon ty lumëturinë. Lumëturia të abon edhe kjerim, po edhe qëfar kjerim me pas nuk është shumë me rëndësi. Dush me këshyrë qëka tjepëri me qatë gëzim edhe qatë lumëturin jetë. Po përse që shumë me rëndësish me mandi edhe me kontërëthon vitën, a? Shumë, se kontërëthon qësh menojnë ata që e kulturë, që e mentalitet të prejke dhe ty. Na e kena për shambull familjen, hajna pite, pina qaj, super, shëshnin, pina kafe, folim lafe, ku shkojmë për zhvillim personal. Kone kena ata njerë që sfidojnë pak, po edhe ta dojnë të mirën, kush është qaj grup? A ki një grup që se ki, bone, gjeje një grup, që zdënë me bo, pritonë mi thirë shëshnin, mi gjithë, hajde të na. Adin që kjo është
ku kena dosht me shku është si alternativ për zhvillim. Edhin me pas një shoqëri të njerëzve që kanë ambicie. Edhin me pas ambicie, me pas ambicie për qysh me jetu jetën. Po du me jetu me plët energji pozitive që kur t'hin dhomë, ketë njerëz me thonë, wow, që këtë personit të ko ka ndryshe. Dhe pse jo? Pse jo me hi mi dhonë gëzim njerëzve? Irda mentor. Hajde, që? Po marë bati vendin. Mentor, faleminderit shumë, është gjithmonë kënaqësi me bisedu me ty edhe është shumë interesante kjo energjia që ti e përçon. Qoftë edhe përmes një bisede të thjeshtë si në mëngjes, e po përmendja që ndikimi në atë grupin e ndryshimtarëve është edhe shumë më i madh. Po besoj që kemi me pas rast me diskutu pas disa muajve dhe me pas e cilat janë ato rezultate që kanë arritë tek secili pjesëmarrës i grupit të ndryshimtarëve. Po. Edhe për detajet e tjera të cilat, apo ndodhit e tjera të cilat do ndodhin në ndërkohë po, në grupin e ndryshimtarve. Së shpejti do të bojmë edhe evente, ngjarje, edhe iftojmë edhe juve edhe krejtve mi pa edhe ngjarjet live, këto kanë me qenë të hapuna për publikun, njona ka me qenë për shembull marrëdhënia jonë me mendjen, edhe me këshyrë, hajde, qysh e kiti marrëdhënien, edhe mësoj do tri ka do sahne, edhe në qysh me kështu, kështu që ka me pas shumë, edhe herën tjetër ndeshta i thirim edhe një 2-3 antar të komunitetit po, se s'po duhet don. Po, shumë mirë. A dhe me qenë ai personin që nuk më shkoj mendja, po, po herën tjetër çashtu. Gjerish mundesh me. Ata folin më mirë se unë. Tjetër prej grupit ndryshimtarëve, nëse pranohet me ardhmë. Po, ti s'po pranohet para jashtë rahatis pak. Mirë, faleminderit mentor. Faleminderit shumë. E suksese vitin 2023. Faleminderit edhe juve.